singing radio head at the top. From Tale, the Kiki, Simon, Mummy, the Ige Far, the Ike, and Spice. Gotta follow whatever, but it's not my strong singing here to live. 10 minutes, I'm going to call up all our friends. Go on this weekend. Kërpranë më aftesën për të ardhur në Dancing with the Stars, e mora shumë letë në fakt, e mora si një loj dhe duke kaluar gjithë këto net, e ka marrë më shumë atë shpirtin e garës. Rotullohesh dhe një hapin, po, pa. Gjithë në finalje në Dancing with the Stars, do jetë një natë me këngë shqiptare. Që është hera parë. Që është hera parë, vërte, idea. Dhe për mua kam përzjedhur një këngë të Piro Qako, si quhet Gjullit. Në fakt nuk më pëlqeu fare në fillim, ideja e kësaj kënge, sepse nuk e di, nuk kam qenë ndonjëherë fan të shumë e zjarrt e Piro Qakos, ose nuk e njiha si këngë. Si të duket kjo rumba në krahasim me rumbën e parë që ne kemi bërë? Është më e vështirë. Ka më shumë ndjeshmëri mendoj sesa e para. Plus që është një këngë shqiptare dhe ai teksti sikur të emocionon akoma më shumë. Apo ja, pa. Po. Tu më mu, tu. Tu ke këmë? Jam shumë i bindur që këtë rumbë do të qajnë. Dhe kur thotë shu gjithë më ndalim shumë keqë. Jo, absolutisht jo, gjusë në finale, se që nuk kemi kohë të humbasin të merë në fjallë, duham vetëm të shkojmë, punojmë edhe... Duha të falenderoj shumë ato që më votuan, edhe më kanë votuar dherin të sot, prandaj prej atyre jam sot në gjusë në finale, dhe duha që të më votoni akoma që t'jem në finale dhe pse jo, që t'jem i fituajset e këtë edicion. Në votoni në numër 1, vit 1. Lori dhe Dion në një rumba. Nga dashuria që kam për ty, mund të të shquaj edhe në mjegu. Nga dashuria u ktheva sy, gjin, bohem, djelosh i regu. Nga dashuria me qjel u shtriva, me kok në diel unë fjeta gjatë dhe supendova që ashtë të desha ndër më ndeka dhe të dua pra. Nga dashuria që e ushtima me kokë në dhije unë fjeta gjatë. Që ashtë të desha ndër më ndekar.